emër zotëri, dakord ne. Po me qarë kur ajo ti qohesh këtu, edhe hedh gjithë të balt, mbi një personalitet, personalitet, po të them prap, të ekonomisë globale, përfaqësues i një prej kompanive më të mëdha të botës, që vjen në Shqipëri si rezultat i një marrëdhënieje strategjike, prej të cilës po ndërtohen atje në zonën e spitalës 2000 apartamente. Dhe fal të cilës këtu në vendin ton bëhet një investim që nuk është bërë ndonjëherë dhe nuk është imagjinuar ndonjëherë, që e transformon Durrësin në një nga pikat më të rëndësishme të turizmit mesdhe, dhe ndërkohë që këtu asu miratua gjë, asu diskutua gjë, këtu thjesht u fut me procedurë të përshpejtuar një projekt ligj i cili do të marrë kohën për diskutim. Duhet të jetë, sepse kështu mendojmë ne që duhet të jetë, se ne nuk kemi kohë për të humbur, se kemi më shumë se një vit që e negociojmë këtë kontrat, dhe është një kontrat ku shteti shqiptar merë pjesë me aksione, por ju jeni ca të mbaruar, ju jeni ca pa fytyrë, ju jeni ca njerës që nuk keni as fe, as adhe, as din, as iman, sepse qoheni këtu që në pikë ca baut, dhe mirë ne, po meri në përgoj, dhe akuzoni për pazar, e akuzoni për aferë, një personalitet dhe një kompani nga më të mëdha e botës. Në vend të thoni shiqyr që vjen në Shqipëri, ju jeni qatë pa fytyrë, ju jeni qatë pa fe, ju jeni qatë pa dhe, ju jeni qatë pa din, e ju jeni qatë pa iman. Ja, këta jeni ju. Dakor? Këta jeni ju. Edhe mos bërtiti gjeldeti peqinit, dakor? Ashtu. Mos bërtiti gjeldeti peqinit, sepse ju po të kishit ju fytyrë, dhe po të kishit ju din, dhe po të kishit ju iman, dhe po të kishit ju fe, dhe po të kishit ju atë dhe, ju nuk i bërit Shqipëriza ato që i keni bërë, dakor? Ju nuk i bërit Shqipëriza ato që i keni bërë. Qari keni bërë ju Shqipëris, ju e një paguar me para ruse për të rëzuar qeverin e vëndit tuaj. Këto i keni bërë ju Shqipëris. Për qarë arsye, dhe këtu po filloj diskutimin tim tani, hajde të ma thoni, jo ju se ju s'keni qa thoni, ju e një ca bedel, ju e një ca njerës që s'keni as sy për të parë, as vesh për të dëgjuar, ju e një bedel, dakord? Bedel të atyre që ju kanë të hequr për hunde, se juve mirë që s'keni ditur gjë që keni bërë, po edhe sot e gjithë ditën juve s'dini se çfarë flisni.